Zoti Vojka, përshëndetje, mirëmëngjes nga Tirana, mirëmbrëma aty në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësi që bisedojmë së bashku, si po e shikoni garën sot, të paktën nga të dhënat paraprake, Donald Trump ka një përsin dhe i kandidatës demokrate Kamala Harris. Po, mund t'ju jap dhe një lajm të fundit që shteti i Ohio's ka shkuar për presidentin, ish presidentin Donald Trump, pra ju zhdëm presidentit Donald Trump, dhe kjo situash e ka quar presidentin Trump në 194 vota elektorale dhe zonjën Harris në 95 vota elektorale. Shiko, këto zgjedhje janë ashtu siç premtohet gjithmonë, pra zgjedhjet amerikane gjithmonë janë një thriller. Zgjedhjet amerikane nuk zhgënjejnë dhe këto zgjedhje besoj se do të jenë në mënyrë të tillë, pra nuk do zhgënjejnë dhe vetë interesi dhe juaj atje në Shqipëri, po jo vetëm Shqipëri, interesi mbar votës tregon këtë interes, pra këtë interes që zgjat që ngjall për politikë amerikane, që ngjallin zgjedhjet amerikane dhe deri në këto momente që po zhvillohet të gara, situash asgjë nuk ka zhgënjur, çdo gjë ka shkuar ashtu si që kam parashikuar, me përjashtim të Georgjas. Georgja ka pasur një luhatje, disa zona të Georgjas ka pasur një luhatje më të madhe, ka shi presidenti Trump, krahasuar me 4 vite më përpara. Megjithatë duhet të themi se në Georgia akoma nuk e numëruar mail-in ballots, pra ato votat që janë çuar me post, dhe votat që janë çuar me post zakonisht janë votat të cilat anojnë shumë tepër nga ana e demokratëve, pra nga ana e zonjës Harris. Megjithatë deri tani vëmendja kryesore është tek shteti i Pennsylvanisë, aty nuk janë numëruar shumë vota, por zonja Harris ruan një përsi aty. Parashikimet thonë se ky shtet do të dalë shumë i ngushtë dhe fituesi në fund do të përcaktojë ndoshta edhe fituesin e përgjithshëm. Kush do të jetë president, ai që do të ketë mundësinë siguroj ato 270 votat elektorale minimumi. Shteti Pennsylvanisë këtë radhë u bë shumë interesant për fajt fushatës presidentit Trump, ku në një miting që pati këtu në New York, pra në Madison Square Garden, ai ftoi një komedian, fushata e tij, nuk mund të them presidentit Trump, fushata e presidentit Trump ftoi një komedian i cili bëri detyrën e vet si komedian dhe ofendoi gjithë njerëzit që kishte përpara. Problemi ishte që ai ofendoi dhe portorikanët, duke i quajtur portorikën si një ishull plerash në mes të oqeanit. Dhe kjo për të vërtetë nuk është faji i komedianit, se komediani unë kam ndjekur dhe më përpara, është detyra e tij, ai këtë profil ka, është faj i fushatës menaxherëve të fushatës presidentit Trump, që është faj i PR-it në fakt dhe... që e vendosi edhe në atë moment dhe në një nga ato mitingjet më të rëndësishme që ju bajt shumë publicitet edhe për numrin e njerëzve që mblodhi. Eksaktësisht, dhe kjo përdor mjeshtërisht nga fushata e zonjës Harris, duke çuar në Pennsylvania edhe një kandidate të New Yorku, të Queensit, të zonjën Alexandria Ocasio-Cortez, e cila është portorikane dhe ajo, duke çuar dhe shumë artist, pam këngëtaren Jennifer Lopez, e cila doli pro zonjës Harris në Pennsylvania, pam dhe një këngëtar dhe një personaj të internetit i cili kishte portorikan, i cili në fillim fare përkrahu presidentin Trump dhe ai ka mbi 44.000 followers në Instagram, pasi përkrahu presidentin Trump, dëgjoi këtë shakan dhe me thënë të vërtetën pa dhe reagimin e nga dalë të presidentit Trump, a i të rhoqin bështetjen ka shi presidentit Trump dhe si pas zdo gjasë, ne kemi parë tani në Pennsylvania një numur rekord të portorikame të cilët janë bi 500.000 në Pennsylvania të dalin në votime. Interesin e presidentit Trump për Pennsylvania ka të reguar edhe fakti që presidentit Trump edhe sot dhe në orën 7 të pasdites morën amerikane, ka qenë në telefon me radio të ndryshme në Pennsylvania, duke bërë thirrje dhe duke munduar që të nxjerr amerikanët të votojnë për të, sepse Pennsylvania megjithmonë është një shtet i cili nëse do shkonte nga krahu zonjës Harris do t'ia ngushtonte shumë rrugën presidentit Trump për në shtëpinë e bardhë, por si thua edhe nëse shkon nga ana e presidentit Trump do t'ia ishte
me Georgian, kështu si po shkon, pra qofse Georgia kalon për zonjën Harris, presidenti Trump fiton Pennsylvania, zonja Harris nuk ka asnjë mundësi që të bëhet presidente e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Deri tani të paktën, sipas atyre të dhënave paraprake, 178 vota në kolegj zoti Trump, zonja Harris 113, këto janë të dhënat paraprake. Nuk ka ndonjë ndryshim shumë të madh nga parashikimet që janë bërë deri tani dhe kjo e bën garën edhe më të paqartë, edhe më të vështirë për ta parashikuar se çfarë do të vi pas. Është e vërtet, kandidatët në këto gare kanë, si thua, janë pozicionuar në llogoret e tyre për ato çështjet e tyre të cilat ato kanë ngritur dhe ne duke parë pyetësorët që janë bërë exit poll, siç i quajmë ne këtu, pyetësorët që janë bërë njerëzve kur kanë dalë nga kutitë e votimit për çështjet e tyre kryesore, për cilat ata kanë vajtur në kutitë e votimit, kemi parë që shumica amerikanëve kanë pasur në radhë parë ekonominë si çështje kryesore. Në nivel kombëtar në vend të parë ishte demokracia, por në shtete të ndryshme, për shembull, në Georgia, në vend të parë ishte ekonomia. Pra, në disa shtete ka qenë ekonomia, në disa shtete ka qenë demokracia, por overall, në tërësi në Shtetet e Bashkuara, demokracia si faktori kryesor që i ka bërë njerëzit votojnë. Por, do të kuptojmë diçka që këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës votën popullore kanë fituar gjithmonë demokratët, në shumicën e rasteve votuesve kanë fituar demokratët dhe vota popullore nuk përkthehet në fitimin e shtëpisë bardhë, sepse nuk zgjidhesh president bazuar në votë popullore, po zgjidhesh president bazuar në vota elektorale dhe si thua New Yorku dhe Kalifornia që kanë shumë popullsi, mund të marrë shumë vota popullore nga Kalifornia dhe New Yorku, po ke një numër të caktuar delegatësh që fiton. Dhe prandaj them që në këto shtetet, në Pennsylvania është diçka interesante, sepse Pennsylvania pyetësori ka nxjerrë që demokracia ishte në vend të parë dhe ekonomia ishte në vend të dytë. Por ama duhet kuptojmë diçka tjetër. Si thua, forcat politike janë pozicionuar në dy pika të forta për secili. Pika e fortë e zonjës Harris, si thua, që është koncentruar është demokracia, dhe pika e dytë e fortë është aborti, pra aborcioni. Për sa i përket presidentit Trump, pika e parë e fortë është ekonomia, dhe pika e dytë e fortë është emigracioni. Dhe po të shikosh nga pyetësorët që kemi parë nga ata që dalin, pra nga exit polls, shikohet një mënyrë se një tjetër, një ka favorit, do më thënë, edhe në qovë se demokracia është në vënd parë, në vënd të dytë, në vënd të tretë është ekonomia dhe emigracioni. Për shumë në Pennsylvania ishte demokracia në vënd parë, po emigracioni dhe ekonomia ishte në vënd të dytë. Dhe kjo mund të tregoj një farë animin nga ana e presidentit Trump. Me gjitha të unë duhet të them që Pennsylvania është një shtetë shumë i komplikuar, sepse këtë radhë, është një shtetë shumë i komplikuar, sepse në Pennsylvania, zoti Trump ka arritur të marrë votën e hebrejnve, duke pasur një mbështetje shumë të madhe ka shi hebrejnve përsa e përket çështjen e Izraelit, dhe nuk duhet haruar që në Pennsylvania ka qenë sinagoga e parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra është një komunitet shumë i madh hebrej, ndërsa zonja Harris, si thua, ka votën e porturikanëve, të cilët, si thua, edhe u bën edhe ato një faktor decisiv këto ditë të fundit, ku në Pennsylvania janë më tepër se 500.000, si sta qitojnë më tepër se 500.000 portorikan, po dhe nuk duhet haruar që portorikanët, si thua, derdhen në votën latine këtu në Amerikë, sepse portorikanët janë latin dhe si thua janë të martuar, pra ka krijuar me familje me latinë të tjerë dhe si thua futen në grupimin latin, dhe grupimi latin është një grupim që nuk e shikon në mënyrë të favorshme presidentin Trump. Ka disa informacione ndërsa ne po komentojmë rezultatet. Për shembull, Decision Desk thotë se ka 51% shanse Kamala Harris të fitojë shtetin e Pennsylvanisë. Ndërkaq, më parë ishte e anuar edhe nga ana e zotit Trump. Ndërkaq, janë këto modelet e fituesve se sa vota mund të fitojë njëri kandidat në kolegjin elektoral dhe sa tjetri, modeli i fundit që publikon New York Times-i, thot Trump 276 dhe Harris 262. Pra edhe New York Times, që një media shumë kritike me zotin Trump, të paktën në këto
projeksione të votave. Në kolegjin elektoral e jep zotin Trump me 276 vota. Kujtoj publikun që këto janë thjesht projeksione, jemi ende larg se çfarë do të ndodhë në të vërtet me rezultatin. Texas konfirmohet zoti Trump, këtu nuk kishte ndonjë surprizë, ndërsa ka garë të ngushtë, sa po del rezultati për Wyoming, Donald Trump fitues aty, Donald Trump fitues nga siç projektohet nga NBC në Dakotën e Veriut. Po them Trump më shumë në ato rezultate që po shpall, po anon të Trumpit paktën deri në këto momente. Asgjë situasja të gjithë shtetet të pritshme. Këtu në Amerikë shtetet, si do, përveç se në zgjedhjet ku presidenti Reagan e ktheu votën elektorale përmbys dhe ktheu shumicën e Amerikës në të kugje, pra pro-republikane, preja e saj kohë, pra gjatë kohës presidenti Trump, pas kohës presidenti Reagan, dhe im tani, si stuash, Amerika ka votuar në logoret e veta, dhe cilat janë këto logore, janë logoret ku shtetet e mëdhasis tam, New Yorku, California, Washington State, Seattle, dhe kështu mëra janë votat të cilat shkojnë për demokratat, tërsa ka the Midwestern Bell, aty janë ato shtete që kemi, që po thoni dhe ju tani, që kanë mbaruar përfundimit, janë shtete që shkojnë drejt presidentit Trump, dhe derim tani unë nuk kam parë asnjë surprizë. Të vetmën surprizë që kam parë, që nuk mund ta quaj surprizë tash, po të vetmën surprizë që kam parë është animi i Georgias për sa i përket Georgias të shkojë nga presidenti Trump. Megjithatë, kjo nuk është ndonjë çudi e madhe, sepse Georgia në shumicën e rasteve ka votuar, ka qenë e kuqe, presidenti Biden e ktheu Georgia. Megjithatë, aty ishin ata të pavarurit që do bëjnë diferencën. Dhe në Georgia ekonomia është çështja kryesore që shqetëson elektoratin. Po, të pavarurit shumica thoshte që ekonomia është kryesore për ato që i shqetëson ata dhe ata do bëjnë ndryshimin. Po, siç thash, Georgia nuk është ndonjë habi e madhe, sepse Georgia ka përpara se të kthehej në blu, pra në demokratë nga presidenti Biden, ka qenë dhe më përpara e kuqe, pra shumë herë më përpara e kuqe, dhe është një shtet i kuqe, është një shtet republikan. Pra derim tani nuk kam parë asnjë surprizë. Unë ju thash mund të quajmë edhe Ohio e kanë quajtur shtet, më thënë e kanë kol për zotin Trump, po dhe Ohio nuk është ndonjë surprizë e madhe, sepse Ohio është një shtet e cili zoti J.D. Vance, pra zëvëns presidenti, vjen nga Ohio. Senatori Ohio's, po. Po, senatori Ohio's, i cili është emëruar për zëvëns president, dhe a i si të thua është normalisht që do të mbaj Ohio në supet e ti dhe do të kthej Ohio në anë të republikanve. Pra edhe kjo nuk është dejmë, tani nuk kemi parë asnjë gjë të habitshme, asnjë gjë surprizë. Surpriza do tjetë Pennsylvania dhe unë mendoj që një surprizë mund tjetë dhe shteti Arizonës. Mendoj që në qofë se zonja Harris nuk fiton shtetin Arizonës, mendoj që nuk do të mund të ta fitoj, sepse Michigani do të shkoj blu, mendoj që Wisconsin dhe Minnesota dhe ato do të shkoj blu, se kanë dhe një tradit. Wisconsin ish pak me i vështirë. Êshtë ta i ashtë të quajtur i muri blu që quat në fakt në artën elektorale. Po, pra dhe Wisconsin dhe Minnesota mund shkojnë blu dhe në qofë se këto shtete shkojnë blu dhe në qofë se zonja Harris merë Pennsylvania, e vetëmja mundësi për atë që të bëhet president e shtetet bashkuar të Amerikës do tjetë marja e Arizonës. Në Arizona ka shumë shanse të fitoj, sepse në Arizona kemi të venë e zotit McCain, Cindy McCain, pra të venë e zotit John McCain, ishë senatori John McCain që për në shqiptarët shumë i njohur, i cili krijoi gati një armiqësi me presidentin Trump, dhe e veja e ti ju punësua situash u morë dhe u bë ambasadorëm duket në Angli në Mbretërinë e Bashkuar nga zoti Biden dhe ka dhe një ishë senator tjetër Jeff Flake, pra janë njerëz me fuqi, ishë senator republikan Jeff Flake i cili u vendosë ambasador në Turqi nga zoti Biden, pra janë njerëz me fuqi në Arizona të cilët mund të bëjnë diferencë dhe mund të jajapin Arizona në zonjës Harris, po derim tani nga të rezultate unë nuk shofë ndoj një surprizë që të ashtë që të ketë atë, të ketë bërë përfundimin apo të ketë bërë vendosjen nga të shkoj garë nga njëra anë apo nga anë tjetër.
Të paktën më sa kuptova edhe ju dukeni një mbështetës i zotit Trump, apo jo, zoti Vojka? Jo, këtë radh jo, me thënë të vërtetë, kam qenë, e kam votuar zotin Trump dy herë, këtë radh nuk kam votuar, për ta thënë për publikun, nuk kam votuar, sepse ka pasur disa politika të të dy anëve, të cilat nuk më kam pëlqyer, me thënë të vërtetën. Politika e migracionit nga të dy anët nuk më ka pëlqyer. Politika të jashtme, unë jam në Shtetet Amerikane, sigurisht, po unë jam edhe shqiptar, dhe shikoj si thua është politikën e jashtme amerikane, edhe me syun e shqiptarët, pra cila anë do të jetë më e mirë për Shqipërinë, dhe mendoj se të dyja palët lën shumë për dëshiruar për sa i përket politikës jashtme, përfundimit të luftrave dhe përsa i përket çështjes së migracionit. Ndërkaq që ka shumë njerëz që ndoshta nuk kanë preferuar të votojnë në këto zgjedhje duke abstenuar dhe duke protestuar në këtë mënyrë për cilësinë e kandidatëve, të pakënaqur qoftë me republikanët që risjellin Donald Trump, qoftë me Kamala Harris, që pavarësisht të mirave që mund të ketë, arritjeve në karrierën e saj, nuk arritur të krijojë dot një profil të lartë të një politikani që mund të qeverisë dhe të japë besimin tek publiku se është aftë për të qeverisur. Po, është e drejtë, ka pasur disa çarje, në anën e majtë të zonjës Harris, ka pasur çarje për shembull për sa i përket qëndrimeve të saj në luftën e Gazës, pra në luftën midis Izraelit dhe Palestinës, ku me thënë të vërtetën ajo nga disa pjesëtarë të së majtës është quajtur si genocide Harris, pra si genocidia Harris, bashkë me presidentin Biden. Ka pasur gjithmonë protesta tek mitingjet e saj nga ai komuniteti arabo-amerikan aty që edhe protestojnë dhe kërkojnë armpushim në Gaza. Jo, nuk është vetëm komuniteti arabo-amerikan, sepse kjo duhet par pak me kujdes, unë i kam djekur shumë afër protestat, unë njoh shumë mirë, jo vetëm pjesëmarrëtë, por liderët atyre protestave të cilët nuk janë arab, janë amerikan, mirë po kanë, me thënë vërtetë, nuk mendoj që ka njëri në mendje të saktë, mos të ndjehet i prekur nga ato që kemi parë, unë kam parë në Twitter, ato, prandaj dhe këta njerëz kam parë, i kam bërë thirrje, një prej aktorëve të mëdhenj, qofse e tini John Cusack, edhe ai domethënë i bënte thirrje, ju lutem daloni këtë genocid, ju lutem daloni këtë poboni, dhe këto thirrje të tyre ranë në një vesh të shurdhër, dhe duke qenë se këto thirrje ranë në një vesh të shurdhër, ata vendosën me votën e tyre të votojnë zonjën Jill Stein, pra kandidaten e tretë, është një kandidate e partisë së gjelbër për zonjën Jill Stein, dhe kjo çarje mund t'i kushtojë zonjës Harris vota, jo vetëm në Michigan, ku janë arabët dhe ku është një popullsi e madhe arabe, por edhe në vendet e tjera, ku si thua ajo, ose në Pennsylvania, ose në Georgia, ku si thua ajo, numri i votave është shumë i ulët dhe disa vota mund të bëjnë ndryshimin. Nga ana e republikanëve kemi parë edhe aty një çarje, ku bëj pjesë edhe unë të ajo qarje, është një qarje ku si të tuash kemi parë presidentin Trump i cili të mos të ndaloj këtë politikën e luftës, pra në emërimin e parë, në fjalimin e parë që J.D. Vance, pra zëvëndës presidenti Amerikan, kandidati për zëvëndës president Amerikan, pas ju emërua si kandidat për zëvëndës president në fjalimin e ti të parë në Fox News, tha që ne do të bëjmë luftë me Iranin, pra kisë një politik luftë nxitëse, unë i përkas atyre republikanëve, apo atyre të djathtëve, mund të them, të cilët jemi të lodhur me këto luftë, duam jemi America First, pra jemi për Amerikën para, nuk duam që paratë tona... Pra me strategjinë e parë të zotit Trump, që ishte i përqendruar tek ato politikat e brendshme, rritja e ekonomisë, rritja e peshës së Shtetit Bashkuar në botë dhe jo tek luftrat. Eksaktësisht, dhe këtë grupimi që i përkas edhe unë si thash, ne themi që nuk jemi ne ata që kemi lëvizur, por është presidenti Trump se thua që ka lëvizur, ka vajtur më nga qendra, pra nuk është më i djathtë siç ishte, ka vajtur më nga qendra dhe dhe ne jemi të indinjuar me këtë. A më shikoni? Dëgjoni? Po, ju dëgjoj, ja një informacion i fundit që na vjen nga këto projeksionet dhe parashikimet pasi janë marrë këto të dhëna para prake tani, i referojmë gjithmonë New York Timesit që po e shoh tani këtu drejt për drejt,
Donald Trump ka 66% shanse për të fituar në këto zgjedhje, për të siguruar votat në kolegjin elektoral. Ndërsa dalin të dhënat për shtetet, është rritur në 195 numri i votave elektorale, kundrejt 113 të kandidates demokrate Kamala Harris. Zoti Vojka, kemi parë një polarizim të tejskajshëm në këto zgjedhje që ka ndikuar gjithashtu në shpërsimin e retorikës dhe më bëri përshtypje. Një dit, televizionet amerikane transmetonin lajme që zgjedhësit, qytetarët në përgjithësi, mezi po presin të përfundoj fushata dhe zgjedhjet që të relaksojnë disi, sepse kjo polarizim i tejskajshëm e ka bërë situatën shumë të padurushme dhe te për stresuse. Më vjen keq, por nuk besoj se ky polarizim do të përfundoj be përfundimin e zgjedhjeve, sepse unë në radhë parë duhet të shikojmë atë reagimin e kandidatëve pas zgjedhjes, pra si do të reagojnë kandidatët, a do të injojnë ato rezultatet e zgjedhjeve, a do shpallin ato fitore përpara se të bëhet numërimi total i votave, sepse këto vota që po shikojmë tani janë vota të njerëzve që kanë votuar në person, dhe këto vota që po shikojmë tani, si thua, pritej që të ishin në favor të presidentit. Pra asnjë surprizë deri tani, ajo çka diskutuam edhe në fillim të këtij komunikimi. As një surprizë dejmë tani, pra pritet që të votojnë, pritet që të numurojnë, në disa shtete janë numuruar vota, po në disa shtete nuk janë numuruar akoma, dhe pritet që të numurojnë votat e njerëzve të cilat i kanë çuar me postë. Dhe tradicionalisht, votat të cilat i kanë çuar votat e çuar me postë, anojnë më tepër nga ana e majtë. Dhe unë prandaj them që New York Times, si thua, bën një predikim, mirë po New York Times si do t'i nxis më tepër kësaj, do t'i hedh benzin zjarrit me këtë predikim që bën, sepse nuk duhet shpallur fitore sot. Pra nuk duhet shpallur fitore dhe nuk besoj se do të. Në fakt kështë era e parë që e shoh edhe te New York Times që jep këtë parashikim pa dalë rezultati për shtete kyçe, në ato që quhen shtete të lëkundura. Po, sepse kemi dhe një, kemi, shiko, duhet kuptuar që kemi një influencë të madhe të disa grupimeve lobiste këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tek New York Times, New York Times mbahet si revistë, si publikim. Media shumë kritike me zotin Trump. Normalisht, po jo në gjitha rastet. Pra ka pasur raste që New York Times ka qenë pro presidentit Trump, dhe pse jo, le t'i themi gjërat ashtu siç janë, lobby hebre ka punuar jashtëzakonisht afër me presidentin Trump këtu, dhe unë besoj që këto janë disa lajme të cilat janë shtyrë po nga ky lobby në mënyrë si thua për të çuar, për të përfunduar këto zgjedhje sa më shpejt jetë mundur dhe të kalojë një fitore nga ana e presidentit Trump. Po si që thash, ky është një lajm jo i mirë për ne Amerikanët, jo i mirë për ne që jetojmë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, jo vetëm Amerikanët, se nuk jetojmë vetëm Amerikanë këtu, sepse kandidatët janë pozicionuar aq shumë në llogoret e veta, dhe këtu në Amerikë nuk duhet harruar se kemi njerëzit edhe individët janë të armatosur deri në dhëmbë, sipas ligjit të armëve, dhe lajme të tilla dhe ndryshimi i rezultateve që mund të ndodhi më pas, mund si ato që të prishet qetësia e popullit amerikan, dhe mendoj që këto janë lajme që nuk duhet të jepen nga New York Times, por kush jemi ne thua që të ndikojmë New York Times? Jo, përveç asaj ne thjesht mund t'i kujtojmë publikut që në Shtetet e Bashkuara qeverisja kërkon konsensus, prandaj gjithmonë bëhet ajo kritika që nuk ka një politik dhe një retorik të qëndrës, dhe gjithmonë pushteti ndahet mes shtëpisë së bardhë, dhomës ullët dhe senatit. Pra, pushteti është i ndarë, nuk është vetëm presidenti, është edhe kongresi që ruan balancat. Kështu që, pra ndaj është problematika ajo qëndrimi palve në logore, që ju e thatë disa herë në fakt. Sepse të dyja palët, si stash, e shikojnë njëri tjetrin, sigur po luftojnë për të zhdukur nga ekzistenca tjetrin. Pra kemi parë nga ana e presidentit Trump e ka pozicionuar vetën me emigracionin, që unë besoj se është e drejt dhe e vërtet, me këtë politikat e majta të emigracionit ku kufiri është hapur, ku polhura e shoqërisë amerikane po ndryshon nga këtë emigracioni pa frenuar, nuk duhet të haruar se kemi parë miliona emigrant të ynë në mënyrë të paligjshme këtu në Shtetet
Shtetet e Bashkuar të Amerikës, dhe këta nga emigrant nga gjithë bota, dhe këta po ndryshojnë pëlhurën e shoqërisë këtu, dhe të bardhët apo dhe djegësit e presidentit Trump e shikojnë këtë lloj politike si një luftë kundra ekzistencës së tyre. Dësa nga ana tjetër kemi zonjën Harris, e cila përsëri dhe ajo e ka pozicionuar veten me çështjen e abortit, ku gratë shikojnë veten si në një luftë kundra ekzistencës së tyre nga ajo që po ndodh nga republikanët, sepse me thënë të vërtetën në disa shtete republikanët kanë marrë vendime aq ekstreme të djathta sa nuk lejohet aborti edhe i fëmijëve që kanë ardhur apo i fetusave që kanë ardhur nga incesti, nga përdhunimi apo dhe në rastet kur nëna si thua është në rrezik shëndetësor dhe ka nevojë për abortim. Kemi parë shumë raste kur një gra ka vdekur, por një grua ka vdekur në Texas sepse dhe vetë doktor ligji është i tillë që dhe vetë doktorat nuk mund të operojnë në këto njerëz, pra nuk mund të japin kujdesin shëndetësor këtyre njerëzve dhe vetë doktorëve i prek ligji. Pra, të dyja palët, si thua, shohin njëri tjetrin si një armik dhe që lufton kundra ekzistencës së tyre dhe prandaj janë përqendruar në këto llogore dhe prandaj çdo informacion i cili i hedh flak këtyre llogoreve është një informacion besoj unë pa shkurtimisht në fund zoti Vojka ne tham, nuk ka do një surpriz në rezultatin e deri tanishëm, por për para disa ditësh doli një rezultat interesant për shtetin e Iowa-s. Dhe në 10% që është përpunuar informacioni tani, kryeson zonja Harris. Çfarë ka ndodhur aty? Janë mobilizuar gratë? Ka pasur diçka tjetër që demokratët kanë rezonuar me retorikën edhe mënyrën e tyre të të bërit fushat, apo thjesht janë të dhëna paraprake dhe nuk duhet i paragjykojmë? Në qoftë se merë, në ratë parë do të themi që janë të dhëna paraprake, pra normalisht nuk duhet i paragjykojmë, por në qoftë se marim si të mjë qënë atë polin nga Demojnë të Ohio-s, pra që thosh një nga polet më serioze në Ohio, në qoftë se marim atë si serioze dhe zonja që i bën këto polë dhe u pyet pas polëve dhe i tha pas pyetësore dhe pas anketimit dhe tha që unë kam përdorur të njëjtin model që kam përdorur kur kam përdorur për të fituar presidentin Trump, atëherë shikojmë një disbalans në Idaho. Problemi me Idaho është se në Idaho kemi shumë njerëz të cilët janë republikanë të vjetër. Dhe mundet që këta njerëz të kenë pasur një këndvështrim jo të mirë, ka shi presidentin Trump, një këndvështrim gati-gati luftë nxitësh kundër presidentit Trump, sepse edhe presidenti Trump, si thua, i ka pasur po të njëjtin këndvështrim me ta, si thua, retorika është kaq e përdora të fjalën luftë nxitëse sepse dua ti të theksoj retorikën kaq të nxehtë, e cila është midis disa republikanëve të gardës vjetër, si mund të themi ne, me republikanët e MAGA-s, pra me republikanët që ndjekin presidentin Trump. Dhe mbase ato kanë qenë një faktor kryesor për sa i përket Idaho-s dhe këtij votimit ku një habi mund quem dhe tani që zonja Harris është në fitore. Me gjitha të mendoj që janë rezultate para prake dhe unë besoj që Idaho do të shkojë presidenti Trump. Të çojmë se si do të shkojë. Ju falemderit shumë për analizën dhe informacionin që ndatë me ne këtë mbrëmje. Falemderit për ftesën, kënaqësi.